përpiqem sa herë kam mundsinë patjetër. Në përshkoll. Do të ndihesh mirë kur Enida rrethohet pafund nga fansa apo të bezdisin? Absolutisht jo. Se tani, domethënë ne të dy kemi një lloj fati të madh që nuk është se na njohin dhe shumë, me të drejtën. Po. Dorsa Enida po shit bësh 100 metra para në lut, ose pa e bëj foto. Apo jo. Dhe është tani personi publik i ka këto halle. Të lodh ju fakti. Me thënë drejtën jo. Unë shkoj për qefin tim. Kjo bën punën e vet. Shkon gjithë si fan. Kur ka bravo. Unë jam një nga ato fansat që eci gjatë 100 metrash, në një tjetër e dalon aty. Tash unë jam gjatë gjithë kohës, 100 plus 100 plus 100 plus dhe edhe aty ku menduan që do bëheshin 300, po bën 3000 dhe do bën 3 miliard. Kush? Po kur mdel ndonjëri që smjet mua, po njohin Gentin. Oh, ti ai basketbollisti, ha, ti e lasi. I ka ndodhur një dy. Edhe unë që ri kështu them, oh. Ua. Sa unë të. Gjithë kjo gocë. Ku kushte më? Ja bëj me shenjë mrapa që mos se nxefet, mos aman. Kush je nga jeti? Po hëmër dialajte, ajë afro pak. E thretat. Edhe ja. Gjan, nga më origjini vllaz? Unë jam Tiranës. Tiranës, me një gjurë gastrite. Dhe me qënë sëra fjalla, kush haqë më shumë para? Apo e dëmë? Të dy bashkë, po, ne rrim nga mjezit dhe darkë, si nuk qua që haqë gjonë njëri apo tjetër. Të dy bashkë. Kritika më shpesh që i bërë njëri tjetërit? Gjumash. E, gjumash, që e kritikë. Për pes. Për nervat i flasë më shumë, kjo është kritikë, pa jo kritikë, në themi që. E vërteta është që një grua në me statusin tim, me punët dhe ngarkesën, është e pamundur që gjithçka ta përjetoj sikur është një lule e bukur që duhet të shtri, sepse unë jam sande e këtej, e ngarkuar, e lodhur, me 100.000 gjëra. Kështu që është shumë e pamundur që të ta kaloj të gjithë një gjë me qetësi të madhe. Anita, nuk është se kam bërë re shumë që të prirësh mas klikimeve, mas kryer. Ju bezdisin këto, dhe më të si më dhamë, përmëndja shpesh herë, dalja në lajmë, ose një lajmë i viteve për para që del prap tani. Është një të kari ma, është të tortur. A, pritani se do... Për gjyshën e, ka vdek gjyshën. Filon që kur ishte 15 vjeçë Neda, si e ka kaluar jetën, që fazash ka kaluar me foto, me emra, me... Dhe një gazetari e ndyrë, e shpifur, prandaj fakt doja që të vija... Nuk e bezdi, mos i bën armiq, e sarën më shumë, po përnë po, si ti kesh miq, si ti kesh armiq, prapë të njëta gjëra do bëjnë. Shpara pa. O do jetosh për vete, o do jetosh për... E, të kanë rrimadhe është. Për Adam. E, vërtet. Si do qofte, Neda, cila është dhurata më e bukur që ke marrë nga Gentu? Gentu Bogati. Durata Gentin ka bërë shumë, po... A se vëndyshim, po... Në një moment të caktuar, me erdi shumë largë dhe është nisur nga largë, ka ardhë më ka gjithë dhe më ka dhënë një lule të freskët. Ajo ishte një kujtim shumë i bukur dhe një durat shumë. Sa kërëve, bra. Po durata me keqë? Durata me keqë? Ska, nuk ka. Gentin ka shumë shie, nuk ka... Më pëndë durata të këqia, rezikon këshu. Unë e me bindë që këndi përmendon, për të tja bëj një këshu. Jo, gjithmonë e bëj një të keqe, që ti përqeje tjetra, që i djenë surprizë, pra. E kam këshu me. Mia, e, ju nuk e besoni, po, qërë keni ardhur, keni kaluar 20 minutë dhe ne. 20? Ska mundësi. Ja, ja. Matini, me të matur. Po, shumë një shpresim. Jo, pra, e erdi ko, ajte. Jo, marim pak frim, marim pak frim. Shumë.